Lajm shumë i rëndësishëm vllazën e modra. Duhet patjetër të ndroni patent shoferin deri me datën 1 nëntor, edhe pse është afruar 1 nëntori, por të paktën të aplikoni pasi që do të xhobitni pas kësaj date nëse zini me këtë totë katërtin pra si formë letre. Patjetër duhet ta merrni pra këto si kartë. Bëhet fjalë për gjithë vllazërit dhe motrat shqiptar që jetojnë në Zvicër, edhe e poshtë arsyeshme t'i jap këtë informacion pasi që ndoshta nuk është gjoba e madhe, por çka nuk e dim se çka do të jenë pasojat shtesë nëse zini pas kësaj date, pra nëse s'keni aplikuar të paktën për një të ri dhe nuk e posedoni një dëshmi. Andaj bëhet fjalë për dikon rreth 350.000 deri në 500.000 patent shoferë që ekzistojnë ende me përduar të njerëzve që i kanë të vjetër në Zvicër, dhe siç e dim Zvicra pra nuk është një shtet i madh që mos me çupesh ky numër. Për atë arsye, duke marrë parasysh edhe që ka shumë vllazën e motra shqiptar, unë e poshtë arsyeshme ta bëj këtë video dhe t'ju informoj që data fundit është data 1 nëntor, andaj aplikoni sa më shpejt që të jetë mundur dhe merrni të rejat dhe zot e keni probleme. Unë ju përshëndes të gjithëve, shpërndoni këtë video, dërgoni shokëve, dashamirëve pra në Zvicër, me respekt, Muhammed Bajrami Meti, kaloni sa më mirë.